Doar de facto calcem për mënyrën e qarkullimit të autobusëve aktualisht ka një numër të limituar të autobusëve ndërurban. Natyrisht po punojnë në humbje kompanitë transportuese me që nuk është i plot numri i pasagerëve të cilët do të doni t'i keni, edhe për më shumë në kuadër të masave të reja do të duhet që të kenë numër të limituar të pasagerëve, ndoshta do të duhet shkohet në shtrejtimin eventual të biletave nëse konstatohet që vërtet është humbje e madhe ekonomike për kompanitë, por nëse është sadopak profit me kushtet aktuale, atë natyrisht nuk duhet të shkohet tek shtrejtimi i biletave. E kam drejtorin tash. Përshëndetje drejtor. Mirëmëngjesi Arben. Mirëmëngjesi Ignacio Veçan, ti kem drejt për drejt. Në fakt, si po shkon qarkullimi ndërurban më interesant tash? Është i limituar apo? Po, po, ende është i limituar, nuk ka fluks të udhëtarëve dhe nuk ka qarkullim të madh të autotransportuese. Dje ka pas një rritje më të madhe të autotransportuese, ka pas kanë qenë rreth më shumë se 20-20 linje të cilat janë bërë, mirë po nuk është ajo me të cilin jemi mësuar të kemi, sepse gjatë ditëve të rregullat kemi rreth 400 nisje apo linje të cilat janë bërë nga stacioni autobusor të fshinë. Drejtor, ende është në masë parandalimi, vetëm për raste të veçanta lejohet, apo jo, qarkullimi ndërurban? Po, javën e kaluar me Ministrinë e Infrastrukturës dhe të Ambientit e kanë qenë një vendim me të cilin lejohet qarkullimi në linjet e rregullta të autotransportuese, mirë po duhet të kijen parasysh edhe disa masa të cilat ata i kanë prapo, pra është çështja e distancimit të udhëtarëve, çështja e dezinfektimit, mirë po si duket edhe pse ky vendim është çuar ende autotransportuesit nuk janë duke qarkulluar në linjat e tyre të rregullta, sepse besoj që kufizimi i lëvizjeve është ende problem kryesor i cili pengon linjat e autotransportuese. Keni arritur të bisedoni me kompanitë transportuese? Numri i limituar i pasagerëve brenda një autobusi është në fakt një prej kritereve. Do të kenë të themi leverdi ekonomike që të vazhdojnë të mbajnë linjat? Po, ne jemi në kontakt të vazhdueshëm me shoqatën autotransportuese, veçanërisht me kryetorin e shoqatës Zotëri Rushdi Kurtishaj. Edhe në prononcimet të mija më herët, kam potenstu që mënyra cilën autotransportuesit i mbajnë linjet nuk është e levërdishme, pra nuk kanë levërdi ekonomike të mbajnë me numërin e caktuar, me numërin e limituar të udhëtarëve, prandaj më vjen keq që autotransportuesit janë duke festuar dëme të konsiderueshme në aparizmin e tyre. Ndërkohë mund të ketë një rishikim të kësaj politike, sepse më fakt kam përshtypjen që ky distancimi brenda autobuzët, dezinfektimi e gjërat e tjera do të jetë për kohë gjatë. Dhe në fakt më intereson, si po vërtetojnë që kompanit po i dezinfektojnë autobuzët? Në realitet, une nuk mund të them që këtë e kom pa, dhe pse nuk mund të them, sepse nuk e kom pa këtë që autobuzët po dezinfektojnë, po them këtu në ndërmarin tonë, pra në vendin ku parkon dhe nga ku nisën, pra nga peronet e tyre, të cilat i kanë të saktuara si pas linjave rendit të udhëtimit, do është ata të dezinfektojnë të kun tjetër, mirë po për momentin këtu në stacionin në ndërmarin tonë një, kjo nuk ndodhë, kam dhe në pojnë keshtash, sepse nuk kam informacion që është duke u bërë dezinfektimi. Nërko, ju, kur prit një shtë i këthejnë normalitetit, nuk kontaktuar nga Ministria, nga organet përkatëse, kur mund të themi që do të rikthehet në normalitet e transporti publik? Po, si pas informacionet të cilat i kam informacioneve jo formale, sepse edhe nuk kam marrë asgjën nga Ministria apo nga dhe një organ tjetër pitës që në esër, mos rrasisht apo mbrenda ditës se sot në të bëtë lesimi masave apo faza e tretë, apo tek me një qërshorë, besoj që fillon edhe faza e tretë e lesimit të masave. Pandaj, na jemi të duke pritur, na jemi të gashëm në gjithdo moment që t'i ofrojmë shërbimet tona për të gjithë autotransportuesit, dhe besoj sa më shpejt që bëhet lesimi masave, aq më mirë do të kemi edhe ne si ndërmarrje levardi, sepse ne të gjitha të hyrat kryesore i lejojmë nga shërbimi peronizimit, po ashtu edhe autotransportuesit mund të krijojnë të hyra duke filluar me linjat e rregullta të cilat i kanë. Ndërkohë më intereson në linjat me Ulqinin, Durrësin, shtetet tjera, në fakt ka ndonjë përpjekje për të kthyer ato?
Sinqerisht ju tregone të gjitha informacionet jam duke i marr nga burimet jo formale, jam duke lexuar në portale të ndryshme, media, në Facebook e këto informacionet të cilat i postojnë autotransportuesit. Je pas një postim nga mazhari, një nga autotransportuesit i fton udhëtarët që do të filloj me linjën në rregull për Zvicër nga 30 maji, sinqerisht nuk di, pra tash asgjë nuk kam marrë në mënyrë nga institucionet lidhur me lëvizjen apo fillimin e vijave të rregullta, prandaj pak kemi problem, kemi një kufizim të informacionit sa i përket gjendjes aktuale të transportit, si ndërurban, po ashtu edhe ndërkombëtar. Dhe ka ende jemi larg, 20 raste the që kanë ndodhur, 20 lëvizje kanë ndodhur dje, krahasim me 400. Po, fatkesish më nami, ndëgjova, jam shiku si regullt edhe i televizionit duke gjithi, të pak u demoralizova, po u dëshprova kërë ndëgjova që i kemi dhe 20 raste, mirë po, fatmirësisht në Prishtinë nuk kemi raste që disa ditë, dhe ndoshta, nuk është në timen që të vendosim, Qartë, sepse me qartë, me qartë. institucionet tjera e dinë më mirë, mirë po besoj që gradualisht ne do të fillojmë ti kemi masat lesuse, sepse Me do qartë. të probleme të mëdha ekonomike në të ardhmen, nëse vazhdojmë kështu me këto masat të cilat janë në fuqi. Faleminderit drejtori, kënaqësi për çfarë ju bota drejt për drejt.